Droboniku, një fshat i Beratit që njihet për prodhimin masiv të frutit të qershis, vuan sot mungesën e fuqisë punëtore për vjeljen e saj. Në fshat llogariten afro 50.000 rrënjë pemë qershie dhe thuajse çdo familje zotron mbi 300 rrënjë. Prodhimi i sivjetshëm është sasior, por fermerët ankohen për çmimin e lartë të pesticideve për trajtimin e pemëve të qershis. Ata theksojnë se në fshat nuk jetojnë më të rinjë, që mund të jenë krapune dhe se ky fakt ka bërë që prodhimi të mbetet në pemë. Ka patur shumë pak se vjet, po ka qenë një mirë. Filloi me 3000, tani është 1200. Pas me vllajën ku jemi këtu, janë gati 210 rrej. Po vetëm ato plerat i këvuli, paga si një tjetër nga qeveria. Të ta, çunat kanë ikur, të mplejt kanë ngelur. Ma të delë, me nuk janë ulen. Ja, si vjetë jena shkoj i qikë, qa shkoj? Me 1 miljak, me 1500, ma i mlemerin të rishtu në gjatët. Ku nuk e bën shteti, që ta mshtjelin me i dhendë, po ma i blemerin e zezë, 70 vjeqe unë sot të rikëtu në gjatë dhe të rritë duhorët për zbotin kushtu vi. Fermerët tregojnë se pesticidet janë dëskaduara dhe kjo situat ka sill dëmtimin e frutit, duke bërë që tregtarët e mdhenjë të mos e preferojnë prodhimin e fshatit që quhet ndryshe, Balkoni i Beratit. Prodhimi i qershive të kesh shumë i marë, po zoti e la e dëmtoj shumë. Ne si tregtar jemi jo të kënaqur mirë se ne është prishur prodhimi. Shumë edhe bën ankesa shumë që janë defektoze. Herbicidet janë nuk janë të sakta dhe zëm kalbezime, krima. Ndryshe nga një vit më parë, kur prodhimi ishte i pakët, por çmimi dhe cilësia ishin të mira, këtë vit fermerët janë të kënaqur nga sasia e prodhuar, por jo nga cilësia dhe çmimi, pasi janë rritur shumë kostot e mirëmbajtjes dhe vjeljes së qershisë.